dunjaja është e mallkuar, krejt çka është në ta është e mallkume, ka thënë Muhamedi alayhi salam, përveç përmendjes se Allahu azza wa jall dhe çka ka të bëjë me ta, edhe dietarit edhe atina i cili mëson. Për me kuptu ma mirë, kjo botë është e mallkuar, krejt çka ka në ta është e mallkume, përveç përmendjes se Allahut dhe çka ka të bëjë me ta. Për shembull, nëse ti punon që me kanë i shnosh, i fuqishëm, që mu falë, me përmen Allahun, me bo haqin, me punu për familjen tane, që familja jote me adhuru Allahun azza wa jall, e me përmen Allahun azza wa jall, krejt kjo nuk është me mallkume. Ama nëse ti ja ke mësy veç dunjas, edhe nuk t'intereson kur me përmen Allahun, as nuk është qëllimi jote që familja jote me përmen nëherë, me madhru nëherë Allahun, atëre dije që krejt çka je të ba është e mallkuar. Nuk kimi apo hajrin, në atë kuptimin e pavlerë. Jo që është koha e mallkuar, e pavlerë. Nuk ka kur vlerë, kur kohë nuk shkruhet kjo. Kjo bëhet dhe e krejt, kjo pasuri që ti e ke pa, edhe që ti e ke grumbullu. Ose rruga tjetër, dietari. Po ka sën mrin, ai që mëson. Domethënë, ai që ka mësu, edhe ai që është të mësu, këta nuk janë të mallkum. As veprat e tyre nuk janë të mallkume. Domethënë, nëse ti e çon kohën tane, energjinë tane, pasurinë tane për me mësu diçka, kjo është hajri i madh, edhe kjo nuk është e pavlerë, kjo është e vlefshme te Allahu azza wa jall. Domethënë, kur të këshosh hadithin në fillim, duket që i kam shël krejt udh. Mirë po, kur të pajsh hadithin në gjerësi, e sheh që shumë udh janë të çelta. Domethënë, çdo vepër, çdo energji, çdo njet, çdo punë që e ban ti me qëllim që ti ose dikush prej muslimanëve me përmen Allahun azza wa jall, me pas një rahati për me përmen Allahun azza wa jall, ose me madhru Allahun azza wa jall, kjo është hajër, nuk është e mallkume. Shembull për fund, ti je të nreq një shtëpi për familjen tane. Mirë po, dan që familja jote me pas një shtëpi, e me kanë rahatume, e me madhru Allahun, e bashk me punu për Allahun, kjo nuk është mallkim. Ama nëse ti e ke nis një shtëpi ose e ke bani investim, e qëllimi jut u kanë veç dunjaja, veç të mëriju në këtë dunja, se s'po më intereson për ahiretin, për Allahun, atëherë dije që kjo është e mallkume, e pavlerë te Allahu azza wa jall. Ose shembulli tjetër për me kanë me e qartë, mos me keq kuptu kur kush me lejen e Allahut azza wa jall, ti martohesh e qëllimin e ki që me pas një familje, me pas të evlad, të cilët falen, të cilët janë njerëz mirë, të cilët bëjnë veprat mira, ti kujton që kjo është punë personale, veç e jotja, jo. Por këta shpërblehesh, edhe kjo nuk është e mallkume, kjo është e vlefshme te Allahu azza wa jall. Po besoj që tash është i qartë hadithi, domethënë dhikri, përmendja e Allahut azza wa jall, edhe çka do që e ndihmon këta, është e vlefshme, nuk është e mallkume. Edhe dietari, edhe secila rrugë e cila çon te dia është hajër, nuk është e mallkume. Qëllimi jot, energjia jote të cilën e harxhon për me mësu një fjalë të hajrit, një vepër të mirë, një formë se qysh më fal, një lutje, këto këtë janë hajër me lejen e Allahut azza wa jall.